Dram në familje të afërmit akuzojnë vjerën e vajzës live në emision, e shtyn drejt vetvrasjes, çfarë ndodhte mes çiftit. Në një emision televiziv, u trajtua ngjarja rënde vdekjes së 19 vjeçares Bettina Ömeri, kjo e fundit u gjete vetvarur në fillim të shtatorit në banesën e të fejuarit të saj. Prindrit e të ndjerës kanë lëshuar akuza në drejtim të dhëndrit të tyre duke akuzuar këtë fundit se e ka shtyr vajzën drejt vetvrasjes. Nëna e 19 vjeçares tha se i fejuari e dhunon të vajzën duke shtuar se për këtë gjë ishin në djeni edhe familjarët e ti. Për ne ka qenë shumë rënd kjo ngjarje. Bettina kishte gati një vit e fejuar. Ishte njohur në klasën e 9 dhe pas një viti ata u fejuan. Martesa nuk ishte bërë. Bettina qëndronte ende tek ne dhe tek familja e të fejuarit. Atë ditë që u vetvar nuk jemi dëgjuar në telefon, por të gjithë e dinin se Bettina keq trajtohej nga i fejuari, madje edhe vjeri saj e dinte. Unë i kisha parë disa shenja vajzës, por ajo më pohoi se ishte rrëzuar dhe besova. Por vajza ka patur presion që nuk ka treguar. Por ajo atë ditë e ka pasur telefonin, madje më pohoi se do të shtrihej dhe do të pushonte pak. Nuk ka mundur të kuptoj asnjë gjë rreth situatës. Çika ka qenë në komunikim me mua. Dhe madje ajo më tha momentin e fundit se po lidhej në telefon me të fejuarin në Gjermani, por diçka ai i ka thënë se mu duke shqetësuar. I fejuari 3 muaj jetonte në Gjermani dhe vetëm atë ditë që dham dëshmin e ka ardhur ai. Por ne e themi me bindje se drejt vetvrasjes e ka çuar ai. Vajza është dhunuar dhe nuk ka treguar, ka qenë mbyllur brenda vetvetes. Madje atë ditë ajo ka qenë duke folur me të fejuarin sepse ai kishte njoftuar për vetvrasjen të atin dhe ai erdhi në vend ngjarje. Pra, ai e ka ditur se çfarë do të bënte vajza. Madje vajza është dhunuar nga ai dhe familjarët e tij kanë ndërhyrë dhe ata e dinë që ai e dhunonte. Vjera shprehej se nuk bënte punët, ishte pak kënaqur pasi nuk i pëlqenin dhe nuk dëshironte punët e vajzës. Ka pohuar nëna e vajzës së vetvrarë.